se sa do ta ndihmoj kjo më pas çështjen mes tyre. Kjo është për tu parë, ne nuk e dim se si do të shkojë edhe kjo marrëveshje pikërisht, pra si do të jetë përfundimi I saj për ne në radhë të parë në Hag dhe më pas për të menduar se si do të shkojë marrëdhënia mes Greqisë dhe Turqisë. Janë vende që janë të lidhura ngushtë me njëra tjetrën, është të pamundur të ndash ato. Ndajmë kufit me njëri tjetrin dhe ndaj dhe problematikat shpeshherë duket që janë edhe më të shtuara mes vendeve dhe marrëdhënieve bilaterale. Të shpresojmë që Haga do të japë një vendim, në radh të parë unë do të shpresoj që të jetë një vendim në favor dhe në interes të qytetarëve shqiptarë dhe të Shqipërisë. Më pas nëse krijojmë një precedent të mirë, kjo është për tu parë për mënyrën se si mund zgjidhen çështjet e tjera. E kuptoj. Kur kryeministri foli dje për marrëveshjen e 2009-s dhe kur tha se ishim ne që e kërkuam sepse po ishte për Athinën, do të ishte okay me marrëveshjen e atij viti, nuk përmendi vetëm dy njerëz, por përmendi tre. Lulzim Bashën, Sali Berishën dhe Ilir Metën. Më pas pati një reagim nga institucioni presidencës që kujtoi se në atë kohë Ilir Meta ishte në opozit. Pyetja për ju është kjo, përse mendoni ju që kryeministri e përfshiu presidentin Meta në këtë çështje? Sepse I pëlqen dhe është mësuar ta përmendi në çdo lloj çështje që mund t'i interesojë dhe që mund të shkaktojë një debat publik të gjerë. Unë mendoj se Zoti Meta ka pasur një qëndrim shumë të qartë për këtë çështje. Madje ka shkuar në një debat I cili është shumë aktual sot. Ngritja e gjykatës kushtetuese në fakt do të ishte një zgjidhje edhe për atë çka po diskutohej mes palës shqiptare dhe palës greke gjatë viteve të fundit për të arritur një marrëveshje. Dhe në fakt ai u bë një mburoje kushtetutës për të thënë le ta presim ngritjen e gjykatës kushtetuese dhe më pas të shkojmë drejt çfarë do lloj marrëveshje është gjykata kushtetuese në fund e cila vendos nëse është një marrëveshje e drejtë që do të qëndrojë në fuqi apo jo, ashtu sikurse u vendos edhe për marrëveshjen e 2009-s. Dhe unë mendoj që qëndrimi I tij ka qenë shumë I drejtë brenda gjithë kornizës ligjore dhe kushtetuese të vendit dhe vlerësoj. Si mendoni se do ndikojë tek procesi I integrues I vendit ton e gjithë kjo histori, I gjithë rrugtimi për këtë çështje deri në finalizimin e kësaj marrëveshje për ta dërguar në Hag. Kam shumë vite tashmë që merrem me procesin e integrimit evropian të vendit. Unë mund t'ju them që Greqia nuk ka qenë asnjëherë pengesë për rrugtimin. Nuk ka qenë pengesë. Nuk ka qenë pengesë për rrugtimin e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Madje mund t'ju them se statusi I vendit kandidat është marrë nën presidencën greke të asaj kohe dhe ka qenë një nga vendet që ka lobuar fort për Shqipërinë dhe ka qenë mbështetja jonë më e madhe në atë kohë për të marrë statusin e vendit kandidat. Nuk kemi penguar nga Greqia në mënyrë absolute. Edhe më tej kur vendit apo Komisioni Evropian ka paraqitur tek vendet anëtare mundësinë për çelën negociatave apo rekomandimet pozitive të një pasnjëshme. Ndaj dhe nuk do të thoja që është një pengesë, a do të kthehej në një pengesë nëse kjo marrëveshje do të vazhdonte në pafundësi. Pra, debati mes palëve do të vazhdonte në pafundësi dhe në momentin kur Shqipëria do të kërkonte të antarësohej me të drejta dhe me përgjegjësi të plota dhe këtu dua të shpjegoj faktin që mbasi të kishim çelur negociatat, të kishim hyrë në kapitull dhe të shkonim drejt fundit të këtij procesi, patjetër që do të ishte një pengesë, sepse mos harojmë që marrëdhëniet e mira me fqinjët, por edhe zgjidhja e gjithë problematikave që ne kemi me fqinjët është një kusht I vendosur jo nga Greqia, personalisht, por është I vendosur nga Komisioni Evropian dhe është pjesë së tërës paket që vjen edhe vetë Këshilli. U tha se do të zhvillohej në dhjetor nëse nuk gabohem konferenca Shqipëri-BE, apo jo? Sigurisht pandemia ka bërë vetën, keni informacion nëse mund të ndodhë qoftë edhe në një formë tjetër, online, nuk e di? Fatkesisht kjo nuk është çështje pandemie. Nuk është çështje pandemie? Nuk është çështje pandemie. Por? Është çështje përmbushjes kushteve nga pala shqiptare. Dhe këtu jam e prerë në këtë diskutim, sepse dëgjoj shumë të flitet, kemi përmbushur kushtet, po lulzojmë të shkojmë drejt konferencës së parë. Unë dua t'ju kujtoj se Shqipëria ka 15 kushte, por mbi çdo gjë tjetër ka dy kushte kryesore. E para është reforma zgjedhore,
e cila do duhet të përmbushet dhe mos harojmë që ne po shkojmë drejt zgjedhjeve, që do të thotë ne duhet dhe të implementojmë reformën zgjedhore, pra Shqipëria do duhet të përmbyllë njëherë procesin zgjedhor dhe më pas të diskutojë për perspektivën e saj europiane dhe hapjen e dyerve për motej. E dyta janë dy kushte bashkë, cilat kanë të bëjnë me ngritjen e gjykatës kushtetuese dhe ngritjen e gjykatës lartë. Nuk besoj se ndonjëra nga këto çështje është sot e përmbyllur apo me rezultate konkrete në tryezat e vendeve anëtare apo në ekspertët e tyre, të cilët analizojnë çështjen e Shqipërisë kur vjen puna për vazhdimsinë e procesit ndërmjetësor. Pra vetëm kur të përmbushen këto kushte do të zhvillohet konferenca e parë Shqipëri-BE, po thonë. Të përmbushen këto kushtet dhe më pas mund të zhvillohet në bazë të vendimit që do të marrë Këshilli për të vazhduar më tej me konferencën e parë ndërqeveritare. Por këtu kemi disa pikpyetje. Kemi një rezolut të Parlamentit Europian. Kemi pasur një takim shumë të rëndësishëm para disa kohësh të politikës marrëdhënieve me jashtë apo të Komisionit marrëdhënieve me jashtë në Parlamentin Europian, i cili shkoi me një rezolut ku tha se Shqipëria do duhet të përmbush 15 kushte para se të marrë hapin e parë që është pikërisht konferenca e parë ndërqeveritare. Dhe kjo e ka ndërlikuar procesin e integrimit të vendit. Më pas, e gjithë kjo do të shkoj në këshill ku vendet anëtare do duhet të shprehen. Për mendimin tim, ne sot kemi një barierë të madhe, por kemi dhe një sfidë të madhe për të treguar standardet tona demokratike dhe mënyrën se si është zhvilluar Shqipëria apo që rritur është maturuar Shqipëria në këto kohë, që janë zgjedhjet. Dhe këtë do duhet ta bëjmë me përgjegjshmëri të plotë. Çdo cënim i zgjedhjeve do të çonte në një rrënim të procesit integrimit evropian, por dhe më tej, do të çonte në rrënim të demokracisë. Ju si do t'i mbronit për shembull zgjedhjet nga ky lloj cënimi? Nuk është çështja të mbroj opozita. Ju flas. Opozita dhe këtu patjetër që bëhet fjalë edhe për Lëvizjen Socialiste për Integrim, ka qenë pjesë e marrëveshjes së 5 qershorit dhe ka dhënë maksimumin e saj që kjo marrëveshje ta rrihej. Besoj që faktet flasin, letrat flasin dhe janë pikërisht ato letra zyrtare që janë sot faktet më kryesore. E gjithë pjesa tjetër, prisha e marrëveshjes, sepse edhe ky është një debat i madh, e ka plotësuar apo jo Shqipëria kushtin e parë që ka të bëjë me reformën zgjedhore. Paktën atë në letër. Këtu ka diskutim shumë të madh. Prisha e marrëveshjes së 5 qershorit ka shkaktuar një diskutim të jashtëzakonshëm edhe në Bundestagun gjerman, ku Gjermania luan patjetër një rol kryesor për marrjen e vendimit të çelës negociatave të Shqipërisë. Zonja Gjosha, të gjithë presin ofertën politike. Kjo ofertë do të jetë e njësuar me atë të Partisë Demokratike? Si keni vendosur, apo do tjetë më vete? Pra LSI do të ketë ofertën e vetë për para zgjedhjeve, apo do tjetë bashkë me Partinë Demokratike dhe gjithë opozita e bashkuar? Kjo është diçka që do të vendoset në vazhdimësi. Të gjitha palët janë bashkë në komunikim të përditshëm, dhe unë besoj që do të arrihet një marrëveshje shumë shpejt për të vendosur njëherë e mirë se si do të shkohet në zgjedhje. Unë pas pak do të kem një komunikim me një mjek e do të flasë për situatën COVID në vënd. Për para se të shkojnë atë bised, më lejonit ju pyes juve personalisht, e mbani maskën? E mbaj maskën, por pa tjetër kam pikpyetjet e mia për mënyrën se si po vepron qeveria sot me pandeminë, si po i trajton qytetarët në gjithë këtë situatë, si po i trajton mjekët dhe infermierët në këtë situatë, dhe ka shumë çështje të cilat do të kërkonin një strategji më të mirë për të përballuar gjithë këtë sfidë madhe që ne kemi përpara, jo vetëm në anën shëndetësore, por edhe në anën ekonomike, e cila sot realisht përbën krizën më të madhe në vend. A keni ju frikë nga Covidi, zonja Gjosha, për vete, për familjarët tuaj? A keni frikë? Nuk është çështje frike, se sa është një çështje se si do të mund të menaxhohet e gjithë kjo situatë. Personalisht e kam kaluar lehtë, ndoshta edhe nga mosha e re, nga një fizik aktiv. Më vjen mirë për këtë. Dhe uroj që pjesa më e madhe e qytetarëve ta kalojnë në atë mënyrë siç e kam kaluar dhe unë, dhe kjo është hera e parë që shprehem për këtë çështje publikisht. Keni qëndruar në shtëpi, keni kaluar në shtëpi? E kam kaluar në shtëpi dhe nuk kam pasur, në fakt kam qenë asimptomatike, me shumë pak simptomat, cilat ishin shumë të lehta. Cilat ishin simptomat? Humbja e nuhatjes, humbja e shijes.
shumë pak koll, por sa nuk pas qëndruat në shtëpi. Kam qëndruar rreth 2 javë. Rreth 2 javë, e karantinuar, e izoluar nga gjithë familjarët. 2 javë, kam qenë në një vend ku nuk kisha shumë kontakte me njerëz. Më vjen mirë që e keni kaluar mirë. Lehtë e kam fjalën. Faleminderit dhe uroj që pjesa më e madhe e qytetarëve ta kalojnë në këtë mënyrë, pavarësisht se ne kemi parë raste të jashtëzakonshme, është për të ardhur okay, sepse janë prekur familjar, janë prekur qytetar, dhe është e vështirë të shohësh mënyrën tashmë se si po trajtohet e gjithë kjo. Nuk është çështja e mban maskën në rrugë apo jo, nga momenti që ne hymë në një restorant, në një bar, dhe ne heqim maskën dhe aty jemi të rrethuar nga njerëz të tjerë, besoj që nuk kemi mbrojtur më asgjë. Nga momenti ku ne nuk testojmë mjaftueshëm për të gjurmuar të gjitha rastet e atyre personave që vuajnë apo që janë prekur nga ky virus, sërish nuk kemi bërë asgjë. Nga momenti që nuk kemi një protokoll të detajuar për mënyrën se si ndiqen individët që hynë brenda dyerve të spitalit, ku tashmë është bërë frikshme të hysh sepse është një situatë e jashtëzakonshme atje ku më mira njerëz rrokasin çdo ditë, edhe këtu besoj që ka vend për përmirësim. Faleminderit zonja Gjosha që ishit me mua në studio. Ju faleminderit shumë. Rikthehemi live me parlamentin ndërkohë.